A mund të kurohen pishat dhe bimët? Mund të kurohen, por problemi është që do duhen shumë investime. Nga pikpamja e prioriteteve, smundja e dëmtuesi kryesor I pishës dhe smundjet që ekzistojnë disa lloje tjera siç është gështenja, janë prioritete më të ulta. Pra me urgjencë për momentin në Shqipëri janë pyllëzimet, pra ato sipërfaqe të djegura, të prera, degraduara, në mënyrë që të rikuperojmë ato dëmtime që janë në ekosistem. Problemi më I madh se sa pishat janë tharet e rrapeve përgjatë lumit vjosa për shkak të kancerit të rrapit. Edhe kjo ka ardhur nga jugu dhe po vjen po apo progreson në fakt për këtë gjë? Jo, fatkeqësisht jo. Fatkeqësisht qeveria apo bashkit nuk kanë fonde në dispozicion për të menaxhuar smundjet e dëmtuese në pyje, siç nuk kanë fonde për të kryer pozime. Është çështje fondesh atëherë. Është çështje fondesh. Kuptohet është së pari çështje vullneti politik. Dhe pa angazhimin. Në fakt është ngritur si problematik nga inxhinierët e pyjeve. Sigurisht janë ngritur si probleme, mirë po pyet teorikisht dhe praktikisht tashmë menaxhohen nga bashkitë. Bashkitë dihet buxheti dhe personeli që kanë dispozicion, që pothuajse janë inekzistente, kështu që gjithçka ngelet në dorën e vetë natyrës. Megjithatë duhet bërë punë nëse është një alarm që ngrihet nga inxhinierët që jeni të fokusuar eksaktësisht specifikisht te kjo gjë, duhet bërë një punë sepse nëse mësuam një gjë nga këto dy vite është dashuria që duhet kemi për natyrën dhe hakmarrja e saj që është shumë e madhe. Pikërisht, është shumë e vërtetë.